Ne tashmë kemi pasur takime, jemi pritur nga Ministria e Punëve të Jashtme dhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. And I would like to extend my thanks to them for their cooperation so far. Dhe do të t'i falenderoja ata për bashkëpunimin që kemi pasur deri tani. Those of us in the core team are based in Tirana, and we consist of experts from 10 OEC participating states. Antarët e misionit OSBE-OHDIR-it në Tiranë, të ekipit bërtham, si me thënë, janë 10 dhe ata vinë nga shtetet pjesëmarrëse të OSBE-s. We have a legal expert, an election expert, political analyst, and a media analyst. Pra kemi ekspert ligjor, kemi ekspert për zgjedhjet, analist politik, analist të medias, a national minority expert, an LTO coordinator, operation experts, a procurement expert, a security expert, and last but not least, my deputy. Kemi ekspert për pakicat kombëtare, kemi një koordinator për vëzhguesit afatgjatë të zgjedhjeve, kemi një ekspert për anën operacionale, një ekspert për prokurimet, ekspert për sigurinë, i fundit, por jo nga rëndësia, kemi edhe zëvendës shefin e misionit. And we'll shortly be joined by 18 long-term observers who, having been briefed in Tirana, will be sent around the country to observe the whole electoral process in pairs. Së shpejti, ne do të kemi edhe 18 vëzhgues afatgjatë, të cilët tashmë kanë marrë një lloj prezantimi informues për zgjedhjet këtu në Tiranë, dhe ata do dërgohen në grupe dyshe për të vëzhguar procesin në gjithë vendin. And just before the election, we hope to be joined by 250 short-term observers. Direkt para zgjedhjeve, ne shpresojmë gjithashtu të kemi edhe 250 vëzhgues afat shkurtër. And if there are any embassy representatives here, I would just like to urge them to ask their capitals to make sure that they send us some short-term observers, and the final date for actually applying to be a short-term observer is in about 10 days' time. Nëse kemi ndonjë përfaqësues këtu nga ambasadat, do doja t'i inkurajoja ta shikojnë pak me prioritet, sepse afati i fundit për aplikimin e vëzhguesve afat shkurtër të zgjedhjeve është 10 ditë nga sot. And these short-term observers will be observing the polling, the counting, and the tabulation on election day. Vëzhguesit afat shkurtër të zgjedhjeve do të vëzhgojnë qendrat e votimit në ditën e zgjedhjeve, si dhe procesin më pas të numërimit dhe të daljes së rezultateve. For election day, we are going to be joined by a delegation from the Council of Europe Congress of Local and Regional Authorities. Për ditën e zgjedhjeve, me ne do të jetë edhe një delegacion nga Kongresi i Këshillit të Evropës për autoritetet lokale dhe rajonale. We have arrived here without any preconceived ideas or any fixed agendas. Ne kemi ardhur këtu pa ndonjë ide të paracaktuar, të paravendosur apo agjendë të fiksuar. And we're here to observe the election against the OSCE election commitments, which is set out in the Copenhagen document of 1990. Ne jemi këtu për të vëzhguar zgjedhjet, duke i krahasuar ato me angazhimet zgjedhore të OSBE-s, të cilat janë të parashkruar në dokumentin e Kopenhagenit të vitit 1990. And all the participating states of the OSCE have pledged to observe these particular this particular Copenhagen document, and together we will be assessing the elections against other international standards with regard to elections. Që të gjitha shtetet pjesëmarrëse të OSBE-s janë zotuar, janë angazhuar për të vëzhguar së bashku zgjedhjet, duke u mbështetur edhe në standarde të tjera ndërkombëtare. And we will always let the facts speak for themselves. Dhe ne do të lëmë gjithmonë faktet të jenë ato që flasin. As we said in our needs assessment mission, we will be paying particular attention to the work of the election administration and government bodies. Siç thash, fushat të cilave ne do të kushtojmë një vëmendje të veçantë do të jenë puna e administrimit të zgjedhjeve dhe puna e organeve të qeverisë në këtë fushë. And also in that regard, we'll be looking at the implementation of recommendations which have been made after
previous election observation missions here. Në të njëjtën linjë, ne do të shohim gjithashtu edhe se sa janë zbatuar rekomandimet e dhëna nga misionet të mëparshme të OSBE-OHDIR-it për vëzhgimin e zgjedhjeve. We'll also be looking at the participation of women in the electoral process and that of minorities. Do të shohim gjithashtu edhe pjesëmarrjen e grave dhe të pakicave kombëtare në procesin zgjedhor, Voter and candidate registration, regjistrimin e votuesve dhe të kandidatëve, the media, campaign financing, and the resolution of complaints and appeals. do të shohim gjithashtu median, financimin e fushatës zgjedhore, si dhe mënyrën se si zgjidhen ankesat dhe apelimet. As we have said many times before, implementation is as important as the law itself, and implementation is dependent on the political will to uphold the law. Siç e kemi thënë shumë herë më përpara, zbatimi i ligjeve është po aq i rëndësishëm sa vetë ligjet, dhe zbatimi i ligjeve varet nga vullneti politik për respektimin për zbatimin e ligjit. The mission will issue one interim report before the election, Misioni do të dalë me një raport të ndërmjetëm para zgjedhjeve, and will hold a press conference the day after the election, at which it will issue a statement of its preliminary findings and conclusions. Misioni do të ketë gjithashtu një konferencë për shtyp ditën pas zgjedhjeve, ku do të dalë me një deklaratë për konstatime dhe përfundimet paraprake. And a final report will be published about 8 weeks after the completion of the electoral process. Raporti përfundimtar do të publikohet rreth 8 javë pas përfundimit të procesit zgjedhor, And that will also contain recommendations to be considered by the authorities. Në këtë raport do të ketë gjithashtu rekomandime për të marrë parasysh nga autoritetet. These recommendations will indicate ways in which the OSCE-OHDIR would like to work with the authorities. Në këtë rekomandime do të theksohet gjithashtu edhe mënyrat në të cilat OSBE-OHDIR-i mund të punojë bashkë me autoritetet, and to help provide assistance to the electoral process should this prove to be necessary. do të përshkruhet gjithashtu edhe ndihma apo asistenca që OSBE-OHDIR-i mund të japin për procesin zgjedhor nëse do të jetë e nevojshme. It is important to understand that our role is to observe the electoral process and report on it. Është e rëndësishme të kuptohet se roli ynë është të vëzhgojmë procesin zgjedhor dhe të raportojmë për të. We are not here to interfere in any way, and we are not election police or supervisors. Ne jemi këtu për të mos ndërhyrë në asnjë lloj mënyre, ne nuk jemi policia zgjedhore, ne nuk jemi mbikëqyrësit e zgjedhjeve. Neither are we politicians. As nuk jemi politikan. We are just election professionals. Ne jemi thjesht profesionistë të zgjedhjeve. We're not interested in the outcome of the elections, but rather the process, rather that the process is transparent and has been conducted in line with the OSCE commitments. Atëherë, ne nuk jemi të interesuar për rezultatin e zgjedhjeve. Ajo që ne na intereson është që procesi të jetë transparent dhe të jetë të kryhet, të zhvillohet në përputhje me angazhimet e OSBE-s. And the commitments that are particularly important are those of equality, fairness, secrecy and impartiality. Me angazhime kam parasysh ato që janë më të rëndësishme si barazia, drejtësia, fshehtësia dhe panshmëria. And in addition, of course, our interest is that the results are tabulated and announced in a correct and transparent manner. Kuptohet që ne sigurisht jemi të interesuar të shohim që rezultatet të dalin dhe të shpallen në mënyrë korrekte dhe transparente. Of overriding importance for us is that the voters have confidence in the integrity of the whole electoral process. Ajo që është e rëndësishme për ne në gjithë këtë është që zgjedhësit të kenë besim tek integriteti I të gjithë procesit zgjedhor. For this to be able to happen, voters must be able to make a real and informed choice between different candidates. Që të ndodhë kjo, zgjedhësit duhet jenë në gjendje të zgjedhin, të votojnë, duke qenë të informuar paraprakisht dhe të zgjedhin në mënyrë reale. And those candidates have to be able to campaign on a level playing field.
Pra ata duhet të zgjedhin mes kandidatëve që duhet të kenë mundësinë të garojnë, të bëjnë fushat në kushte të barabarta. Voters must have equal and universal suffrage Votat duhet jenë të barabarta, të njëjta për të gjithë, and be able to cast their vote freely in secret and safe in the knowledge that it will be counted properly and tabulated correctly. Votuesit gjithashtu duhet të jenë në gjendje ta hedhin votën e tyre në mënyrë të lirë, në mënyrë të fshehtë dhe të jenë të sigurt, ta dinë pra me siguri se vota e tyre do të llogaritet sakt dhe dhe rezultati do të dalë mbi këto baza llogaritjesh të sakta. And as I always say, our role is to provide a technical assessment of the process. Siç e kam thënë gjithmonë, roli ynë është të japim një vlerësim teknik të këtij procesi. It is then the role of society, political parties and the government to decide how to use our findings and recommendations. Është roli pastaj shoqërisë, është roli partive politike dhe qeverisë të vendosin se si duan të përdorin rekomandimet dhe gjetjet tona. I'm very pleased to have had this opportunity to present our mission to you, as we're always very interested in the transparency of our work. Jam shumë e kënaqur që pata mundësinë t'ju prezantoj me misionin, sepse ne na intereson gjithmonë që të kemi një punë transparente. And we'd be very interested to have any questions that you might have. Thank you very much. Po, me shumë kënaqësi do të përgjigjem gjitha pyetjeve që mund të keni. Sorry. Just a second. Thank you very much, Ambassador. And of course, we're having two questions. I already see there's quite a number of people. So. Faleminderit, Ambasadore. E shoh që pas ka shumë pyetje. So of course, just please before, as it's usual standard, please give your name and the media outlet you represent. So. Elia Zotka, televizionin Klan. Elia Zotka from Klan TV. Pyetje drejtuar ambasadores. Klan TV. That's her name and the television she represents. Në eksperiencën tuaj të gjatë, keni qenë në ndonjë vend gjatë me mision ku opozita nuk ka marrë pjesë në zgjedhje? Dhe si ka qenë raporti juaj? Janë certifikuar këto zgjedhje si zgjedhje me standarde? So in your long experience, Ambassador, of observing elections, has it ever happened to you that you observed elections in a country where the opposition did not participate in the elections? If that was the case, what happened? Did you certify those elections as in line with the standards? In actual fact, I have never participated in an election where the opposition wasn't participating. I've never had that experience. Në fakt, jo, nuk më ka ndodhur ndonjëherë të vëzhgoj zgjedhje në një vend ku opozita nuk ka marrë pjesë në zgjedhje. Can I ask a follow-up question, Ambassador? Or viewers? Por në Shqipëri, me shumë gjas, vendi do të shkojë në zgjedhje pa opozitën. Nëse kjo do të ndodhë në 30 qershor, raporti juaj si do të ishte? Do të kishim mundësi zgjedhësit, siç edhe thatë ju gjatë fjalës tuaj, të zgjidhnin, kur në më shumë se gjysmët e bashkive nuk ka kandidat përballë kandidatëve të Partisë Socialiste? Well, it's very likely in Albania then that the opposition does not participate in the elections if they take place on the 30th of June. So the voters would not be able to choose between candidates, as they would have less than half of the candidates in more than half of the municipalities. What would your report say in that case? Well, as always, our report will reflect what we have seen as a result of the whole electoral process. And that's what we'll do, as we do always. We reflect on everything, and we will publish our preliminary findings on the day after the election and the final report later, but we will report on what we see, as we always do. Ato që bëjmë gjithmonë, ne do të raportonim, do të reflektonim atë çka do të shihnim vetë gjatë gjithë procesit zgjedhor. Do të kishim një ditë pas zgjedhjeve raportin ton të parë me konstatimet, siç thash pra, të atyre çka do shihnim. Okay, yes please. Mohamed Veliu from Top Channel. Ambassador Glover, first of all, welcome back to Albania. My question, what do you think is going to be the most challenging
and most difficult aspect of your mission been remind you are in Albania and the elections, prior to elections, we are seeing a very polarized political situation in our country. Thank you. Ta përkthejmë për gjithë. Mirë se keni ardhur përsëri në Shqipëri, Ambasadorja Glover. Unë do doja të dija cila do të ishte gjëja më e vështirë, më sfiduese e misionit të vëzhgimit të zgjedhjeve në Shqipëri, duke pasur parasysh periudhën parazgjedhore që është shumë e politizuar, e polarizuar politikisht. Well, we will operate our mission as we always do. We will have long-term observers and short-term observers assisting us, and we will go about our work in the way that we normally do, observing, and as I say, assessing what we observe against the OSCE commitments and other international commitments, and just go about our work in the normal way. Pavarësisht kësaj, ne do të vazhdonim punën siç punojmë normalisht, pra do të kishim vëzhguesit afatgjatë të zgjedhjeve, vëzhguesit afatshkurtër, do të vëzhgonim, do të vlerësonim zgjedhjet, duke krahasuar ato me angazhimet që ka marrë OSBE dhe shtetet e tjera pjesëmarrëse të OSBE-s dhe duke krahasuar me standardet e tjera ndërkombëtare. Yes, please. Unë jam Mecina Ekonomi nga Raport Televizion. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendoset dje të mos ju lejoj dy partive opozitare të kenë komisioner dhe Partia Socialiste do të ketë gjysmën e bashkive asnjë rival dhe njëkohësisht do të numëroj vetë në të gjithë vendin. A janë këto zgjedhjet e pastandardave? Faleminderit. The Central Election Commission decided yesterday not to allow two opposition parties to have election commissioners. So, which means that there will be no rivals to the current candidates in more than half of the municipalities. So, and that's how the votes will be counted. Would this be in line with the standards we're talking about? Well, I think we need to see the whole electoral process before we can start saying whether a particular action corresponds to the standards or not. But we will be very carefully watching all this. And as I said, we will be reporting on what we see. And we will then perhaps assess what has happened. But as for now, we can't say anything because we're still in the observing situation. So that's what we will be doing for the time being. Ne do duhet të vëzhgonim të gjithë procesin zgjedhor para se të dalim me gjykime apo me vlerësime për hapa apo veprime të caktuara. Sigurisht që do duhet të vëzhgonim me kujdes gjithçka që ndodh dhe pastaj do të raportojmë për atë çka shohim. Por siç thash, është ende herët të vlerësojmë atë çka ka ndodhur pa e parë gjithë procesin. Are there any further questions? Yes, the person behind, and then you are the next. Në Telekom në televizionin publik. Përsëri për çështjet të procedurave. Bëhet fjalë që procedurat e zgjedhjeve fillojnë paraprakisht rreth 6 muaj përpara mbajtjes së zgjedhjeve, që do thotë trajnimi i komisionerëve dhe të gjitha procedurat e tjera që shpërndahen nëpër qendrat e votimit nuk janë kryer deri në këtë moment ose janë kryer në mënyra shumë të pjesshme dhe me afate të shkelura. A është kjo një situatë e rregullt për vëzhguesit edhe a duhet të pasqyrohet kjo edhe pa filluar situata e vërtetë e zgjedhjeve? This is from public television. This is a question about election procedures. Normally, according to the law, procedures like training of election commissioners or distribution of election materials start 6 months before the election day. What has happened so far here is that these things are either not done or done partially, or certain deadlines are not met. How do you see this? Do you see this as an irregularity that you can already find before you come up with, let's say, formal report? Well, we don't mention any irregularities we may find as they may come up. We wait to our final report before we do that. And obviously these are issues that we'll be looking into because, of course, what happens at the local election level is extremely important for a local election. So this will be something that our election analysts will be paying a lot of attention to, as will the LTOs who will be sent around the country. Mënyra se si ne operojmë është që nuk I përmendim parregullësitë në momentin që I shohim.
presim të dalim me një raport ku mund t'i japim vlerësimin ton për to. Por sigurisht që këto do të jenë çështje që do të shihen me kujdes të veçantë, sidomos nga analisti zgjedhor dhe nga vëzhguesit afatgjatë që ne do të dërgojmë në gjithë vendin. Okay, there is this one. Përshëndetje, Klementina Cënkollari nga televizioni A2 Zonja ambasadore, ju thatë pak më herët në fjalën tuaj se keni ardhur në Shqipëri për procesin zgjedhor pa ndonjë ide të paravendosur apo një ide të fiksuar. A jeni ndjer ju si drejtuese e misionit e paragjykuar? Vjen kjo deklaratë si pasojë e një paragjykimi apo një kritike për misionin tuaj këtu? Pyetja e parë. Well, Ambassador, I have two questions. My first question is referring to what you mentioned in your speech earlier. You said here that the mission comes here without any preconceived ideas or fixed agendas. My question is, have you felt any kind of criticism or prejudice, let's say, to you or the mission? No, we only arrived the day before yesterday, but certainly we've had no prejudice as far as I can see. We've been very well received by the MFA and the CEC, and we haven't had any difficulties at all. Në fakt jo, ne kemi mbritur vetëm pardje, nuk kemi parë, nuk kemi ndier ndonjë lloj paragjykimi, jemi pritur shumë mirë deri tani të paktën nga Ministria e Punëve të Jashtme dhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pyetja ime e dytë është kjo. Në kushtet kur ju e përmendët që qytetarët duhet të jenë përpara një zgjedhje të shumë kandidatëve, të cilët të gjithë duhet të jenë kushte të barabarta dhe kur kjo duket se nuk do të ndodhë për shkak se opozita, Partia Demokratike dhe LSI nuk do të jenë në zgjedhje, a do e konsideronit ju se do të ishte zgjedhja e përshtatshme shtyria e datës së zgjedhjeve pikërisht në këtë fokus, në këtë objektiv që ju përmendët? Faleminderit. Ambassador, you mentioned also that voters need to be able to choose between candidates that can campaign on an equal play field, let's say. But now that the Socialist Movement for Integration, the Democratic Party and the opposition in general seems not likely to participate in these elections, would you consider postponing the elections as a suitable solution? It's not our job to interfere in that way, to make any suggestion. As I stressed, or hope that I stressed, we're here impartially and we're observing. And so it's not up for us to make any pronouncement on that matter, because that would be interfering with the whole process, which we are not doing. Okay, thank you. Në fakt nuk është puna jonë që të ndërhyjmë në këtë mënyrë duke bërë sugjerime të tilla. Unë e theksova dhe shpresoj ta kem theksuar mjaftueshëm që ne jemi këtu për të vëzhguar zgjedhjet në mënyrë të paanshme, nuk na takon ne të prononcohemi apo të anoncohemi apo të japim sugjerime të tilla. Kjo do të ishte ndërhyrje në fakt në gjithë procesin. Yeah, you had a question? Yes, yes, and then you. Mirë ditë, Ambasadorja Glover, kam dy pyetje. Jam gazetari i Zërit Amerikës. Hello, Ms. Ambassador Glover. I have two questions. I'm a journalist for the Voice of America. Opozita nuk po merr pjesë në këto zgjedhje sepse thotë që qeveria i blen votat njerëzve dhe i kërcënon ata. A do jetë një porosi nga ana juaj për vëzhguesit që të shikojnë, të konstatojnë nëse do të ketë blerje votash dhe kërcënime gjatë procesit? Edhe pyetja e dytë, nëse që t'i bëj bashk, a do të keni nevojë për më shumë vëzhgues lokal? A mjaftojnë pra 250 njerëzit tuaj? A ka nevojë për më shumë vëzhgues lokal? Në kushtet kur dhe komisioner të opozitës nuk do jenë fare nëpër komisionet zonale të votimit. Sepse shoqatat e Shqipërisë kanë një traditë në monitorimin lokal. Vëzhguesit lokal kanë një traditë të mirë për këtë. Faleminderit. So the opposition, Ambassador Glover, says they're not participating in these elections because the government buys votes from the voters, threatening or intimidating them. My question for you is, do you intend to give any special instruction, let's say,
to your long-term and short-term observers regarding that, regarding vote buying and intimidation or threatening of voters for votes? That was my first question. And my second question is, do you think you might need in this situation more than those 250 short-term observers that you hope to have? Especially considering that opposition commissioners, as we heard, are not going to participate in the voting centers. And although domestic observers, election observers in Albania do have a good tradition, let's say, of observing elections. Well, of course, our long-term observers and short-term observers will obviously be looking out for things like vote buying. Thank you. Be looking out for things like vote buying, obviously. That's part of our mandate, and we always look out for those things. So in this election, as with any other election, we will always keep an eye open for intimidation and vote buying. In relation to more STOs, it would always be nice to have a few more, but it's not always easy because we rely on the participating states of the OSCE to provide the short-term and long-term observers. Pra, përpyetjen e parë, si në çdo zgjedhje në fakt po, vëzhguesit tanë afatshkurtët afatgjatë do të shohin gjëra të tilla si shitblerja e votave apo intimidimi apo kërcënimi I votuesve, sepse në fundit është pjesë e mandatit tonë, kështu që do t'i kemi sy të hapur, si më thënë, për të parë për këto fenomene. Së dyti sa I përket vëzhguesve afatshkurtër, po, mirë do t'ishte, nuk do të vënde dëm të kishim dhe ca vëzhgues të tjerë, por nuk është gjithmonë e lehtë sepse ne varemi në një farë mënyrë mbështetemi tek shtetet pjesëmarrëse të OSBE, sepse janë ata që na I sigurojnë vëzhguesit. And I'd just like to add to that, there are quite a few elections going on at the moment, and so, you know, we are perhaps suffering a weeny bit, but we'll manage, we usually do, and the LTOs and STOs we're usually sent are very experienced and know what to do and handle the situation. So if we could possibly have a few more STOs, that would be great, but if we can't, then we'll manage, I think, without. Përveç kësaj do dohet përmendja që në të njëjtën kohë zhvillohen dhe ca zgjedhje të tjera nëpër botë që vëzhgohen. Gjithsesi, edhe një herë si thash, po të kishim ca më shumë do të ishte shumë mirë, gjithsesi, gjithmonë vëzhguesit që vinë, afatshkurtër dhe afatgjatë janë goxha me eksperiencë dhe sido që të jetë, ne besoj do të dalim shumë mirë, ata janë me eksperiencë dhe dinë të menaxhojnë situatën. Okay, yes, please. Ambrose Mete nga Fox News. Zonja ambasadore, komuniteti ndërkombëtar dhe misioni OSBE-OHDIR-it nuk I ka njohur një palë zgjedhje në Shqipëri. Kanë qenë ato të vitit 1996. Ju keni qenë pjesë e ekipit vëzhgues në atë kohë. A shihni ndonjë gjashmëri nisur edhe nga konteksti politik ku ndodhemi? Në atë kohë, ditën e zgjedhjeve opozita ka tërhequr komisionerët dhe është tërhequr nga zgjedhjet, ndërsa sot opozita nuk hyn fare në zgjedhje. Faleminderit. Ambassador Glover, you've been part of the observation mission in 1996, and that was the elections that OSCE-OHDIR mission did not recognize in Albania as in line with the OSCE commitments and other international standards. My question for you is, do you see already any similarities between the 1996 elections and these elections, considering that in 1996 the opposition decided to withdraw exactly their commissioners on the election day, while the situation today is that they don't even intend to participate in the elections and they will not have any commissioners? So. Well, 1996 is quite a long time ago, and I really can't remember that election terribly clearly, I must say. But in any event, every election is different, and you can't possibly compare one with another, even in the same country, because there are different parties in power, different situations. So let's just observe the whole electoral process for this election, and let's concentrate on this election and not worry too much about what happened in the past. 96 është goxha kohë përpara, kam frikë se nuk I mbaj mend saktësisht situatën në 96-ën. Gjithsesi, çdo zgjedhje është e ndryshme. Edhe brenda të njëjtit vend është shumë vështirë të krahasosh dy zgjedhje për shumë arsye, situata politike, vetë partitë politike kështu me radhë. Unë them le të vëzhgojmë këto zgjedhje. Le të përqendrohemi në këto zgjedhje dhe të mos shqetësohemi shumë për zgjedhjet e mëparshme. Okay, are there any questions left? Ndonjë pyetje tjetër? Well, in this case, thank you very much.